Kujdes nga vrulli, merr shehu bën parashikimin për këtë javë. Një javë e bukur dhe e vrullshme, me shumë lëvizje, paralajmëron astrologja merr shehu. Disa prej shenjave që do t'ju duhet të kenë kujdes nga energjia, të tjera do të përfitojnë për të marrë hovin që ju nevojitet. Në përgjithësi, paraqitet një javë pa problematika të forta, por që thërret për një dozë më të lartë kujdesi. Kjo është një javë kaq e vrullshme sa duhet të kemi kujdes nga vrulli. Dielli në gaforre do të bëjë një katërkëndësh me Jupiterin në dash. Gaforrja dhe dashi janë shenja kardinale që lëvizin dhe marrin iniciativë nga hiçi. Shenja kardinale janë dashi, gaforrja, peshorja dhe bryciapi, do me thënë s'ka asgjë dhe marrin iniciativë. Dielli me Jupiterin bëjë një lidhje të vështirë nesër dhe ne do marrim një vrull pak më shumë se sa duhet. Ky vrull disa shenja do t'i vendos në një pozicion pak sa delikat. Përveç kësaj është edhe hëna e re në gaforre në datën 29. Në vazhdim do të shohim parashikimin për secilën shenjë. Dashi, një yll. Hëna e re në gaforre bën një katërkëndësh me Jupiterin në dash që do t'i vër në një lëvizje të madhe, e cila do i bëjë të harrojnë gjëra të rëndësishme dhe thelbësore nga nxitimi. Nxitimi i tepruar i vën në një pozicion një komod. Demi, tre yje, do kenë shumë fantazi, plane, projekte, nostalgji për të rregulluar disa gjëra dhe do lëvizin pak më shumë nga natyrshmëria e tyre. Kjo natyrë që dëmton dashët ju jep prioritet demave për të bërë gjëra me më shumë shkaftësi. Binjakët, pesë yje, kanë afër ditën në shenjën e tyre që do të bëjë një lidhje shumë të bukur me Jupiterin në dash. Do dëgjojmë fejesa, martesa, lajme të këndshme, punë me shumë para, kështu që binjakët që do të jenë të zgjuar mund të akomodohen mirë në këtë periudhë. Gaforrja, tre yje. Hëna e re në gaforre në datën 29 është shumë e bukur, do me thënë se, por bën katërkëndshëm me Jupiterin në dash, ndaj kujdes nga iniciativat lidhur me karrierën dhe jetën personale, ndryshimet në këtë periudhë. Këto të fundit mund të jenë shumë të mira, por shumë të bujshme për momentin dhe nuk krijojnë stabilitet. Luani, një yll. Shenjat e zjarrit do të kenë kaq shumë energji sa do t'ju prish punë. Hëna e re në gaforre është në shtëpinë e 12 që ka të bëjë me ndjenjat, punën, pasionet e fsheta, dëshirat e fsheta që nuk janë akoma në momentin e tyre më të mirë. Virgjëresha, tre yje, do favorizohen lidhur me punën dhe ekonomin. Afërdita në binjak që është një shenjë që udhëhiqet nga Merkuri dhe lidhja e tij e bukur në binjak me Jupiterin në dash, bëjnë një kombinim të mirë punësh me jetën personale. Peshorja, katër yje, një shenjë kardinale që merr iniciativa nga hiçi. Këtë periudhë do të ketë lajme të mira ligjore, komunikime me jashtë, bashkëpunime të rëndësishme, kontrata, martesë, fejesë, udhëtim të largët të këndshëm. Akrepi, katër yje. Ka ardhur momenti që të merren me çështjet ekonomike dhe personale, ku do fokusohen fuqishëm. Rregullohet një çështje ekonomike personale, Afrodita dhe Merkuri në binjak ju jep gjithë këtë mundësi shpirtërore që të arrin të qetësohen dhe qartësohen me vete. Shigjetari, dy yje. Hëna e re në gaforre sjell problematika lidhur me shëndetin dhe punën, disa debate që ndoshta nuk i prisnin. Ka shumë planet në binjak përballë shenjës së tyre, ndaj interesi kalon nga ana e partnerëve ose njerëzve që janë në bashkëpunim dhe duhet të marrin leje për të bërë gjëra. Bricjapi, një yll. Hëna e re përballë tyre i kundërshton si dhe katërkëndshi me Jupiterin në dash. Çështjet e shtëpisë, çështjet familjare, divorcet, sqarimet, debatet, çështjet ligjore duhet i kenë kujdes këtë javë ose të mos marrin hov më shumë se sa duhet në marrëdhëniet që s'ja din fundin. Ujori, dy yje. Janë në fazën më të mirë erotike sepse Afrodita dhe Merkuri në binjak ju ndryshojnë jetën, por kujdes nga hëna e re me një ndryshim pune ose diçka që duan të dalin nga rutina, por që nuk do të jetë e kontrolluar.
Peshqit, 3 yje. Hëna e re në gaforre është e mirë pavarësisht disa shpenzimeve dhe debateve në çështjet ekonomike. Do kenë disa lajme të mira në fushën erotike, ndahen nga një marrëdhënie e keqe, hyn në një më të mirë dhe jeta nis të marrë formë.